shenjtori i ditës. Më 30 të këti muaj festojmë. Kujtimin e apostujve nga të 7 ditët Sila, Siluani, Epoenti, Kriski dhe Androniku. Kujtimin e dëshmues Julita, e cila u martirizua në Kapadoqit e Qesaris në vitin 303. Kujtimin e Dalit së lipsanit e shën Gjermanoit nga Solovski Rusis dhe kujtimin e shën Agjelinës, princesha e Serbis. Me ndërmitimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shën Angjelina. Shën Angjelina ishte e bija e princit shqiptar Gjergj Arianitit dhe motra e Donikës, gruas së Gjergj Kastriotit. Angjelina u martua me despotin e Serbis, Stefan Brankovicin, dhe lindën gjithashtu dy fëmijë, Maksimin dhe Joanin. Por, mbas vdekjes së Stefanit, Angjelina u vesh murgesh në manastirin e Krushedolit, duke ja përkushtuar jetën lutjeve dhe veprave bamirësis sa që populli e thëriste nën Angjelina. Ajo fjeti në fillimet e shekullit të 16 në manastirin e Krushedolit, ku ruhen edhe sot lipsanet e saj mrekulli bërës. Kisha e kanonizoi shenjtore dhe nderon kujtimin e saj gjithmonë më 30 korrik. Julita nga Qesaria. E lavdëroi kryepiskopi qytetit të saj Vasili i Madh. Ajo ishte e krishte shumë shprestare, në gjendje shumë të mirë ekonomike. Dikur denoncoi në publik një zaptues arrogant që duke përdorur shpifje dhe gënjeshtra, duke paguar rryshfete dhe duke bërë për vete dëshmitar të rrem, kishte përvetësuar shumicën e skleberve, të fushave, të kafshëve dhe të mirave materiale të saj. Tamaqari pas skrupullt dhe mashtrues që nuk stepej për para zgjeje, bën plan që t'i mbyll gojnë një herë për gjithmonë protestueses për bërjen pluhur të pasurisë së saj. Pra, i bëri denoncim si kundështuese të Perëndive, që për këtë nuk ishte e hijshme të disponoj pasuri të patundshme ose të drejta shtetërore si pas një versioni tjetër. Atëherë, u trohoq në gjykat ku pavones mohoi çdo lavdi dhe pasuri dhe komoditet për të mos devijuar nga e vërteta. Kështu pra, qeveritari e hodhi në furr, por flakët u çan duke formuar kështu një bark si kamare, si një dhomë vezulluese. Brenda këtij prehri të paparë dha frymën, megjithse trupi nuk u cënua as pak, që ta kenë pra nga zëllim dhe frymëzim dhe shërim të afërmit e saj si dhe besimtarët e tjerë. Dëgjuat shenjtori i ditës.